Surja El Kurejsh, Mekase, 4 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Shkatërrimin e njerëzve të elefantit, Allahu e bëri për të mbrojtur fisin Kurejsh, për t'i mbrojtur ata në udhëtimin që bëjnë dimër e verë. Prandaj, le të adhurojnë Zotin e kësaj shtëpie, Qabes, i cili i ushqen ata në ditë urie dhe i siguron në ditë frike.